krete, si kryetare e këtij komisioni, si deputete, si grua vet. Po, unë sot që ma shumë kam pek si gruja, edhin edhe se nona, sepse vërtet kam kuptu se sa është situata e keqe, edhe në fakt është shumë, gruja është të jetu me rizik. Edhe na në Kosovë, kur e ndollë që shtu rast, na jemi të ignoru, por nëse ndollë vras, jemi të masa ne na jemi të dalë në protesta, na jemi të dalë me folë, me publikimin në Facebook, si për krahje, por është vonë. Do më thonë, vërtet është do shta momenti e fundit na me reagu. Unë, do më thonë, si deputeti, do më thonë, në fakt kam edhe përgjithësi për me reagu. Unë sot kam kuptu se gruja ka qenë shumë herë, edhe në përstrehimore, ka 3 muaj, ka 6 muaj, por prap ka shku në shpi. Është momenti shumë e keqë, sepse gruja ka lajmëru rastin, edhe tash nuk ka mirë kuptim mas prej anën e familjes e vetë, edhe familjes e burit. Ata janë ignoru, janë të jetu në një situata shumë e keqe, pa përkrahje për asnjë anë, edhe vërtet na bashkë kemi mendu se gruja duhet me dalë prej fshatrit edhe prej shpis, edhe ta shumë prej të hanen do të kontaktoj disa organizata, disa adresat e na për me gjetë mundësia gruën me dalë prej shpis, sepse buri është në paraburgim dhere 16, pas 16, ata kanë shumë friga për jetë në fakt, dhe vërtet na shumë shpejt duhet me bo diçka. Unë e kontaktoj për të hanën disa institucion në kufi mundësive cili unë kam si deputetja, unë e bojnë maksimal. Pra, do t'i sigurohet strehimi, pasi këtë ka kërkuar edhe në rëfimin edhe në për atë vënd për kolegun Arjan Hajdaraj, që shtetit të pak të në të më siguroj strehim, pasi është e gatshme që t'i kthehet punës, t'i kthehet jetës dhe të vazhdoj tutje dhe për kunder gjithë këtyre përjetimeve që i ka pasur ndër vite. Po, do më thonë ata ka një djallë 16, një djallë 14 vite, unë mendojnë në strehimore, nuk është tash strehimore, ka qenë shumë herë, por tash na duhet me siguru një praktikisht një mundësia për me jetu pak jashtë fshatrit. Është në gjendje me punu, është edhe sa dëdhuna ka përjetu, prapo është pozitiv, edhe unë përdu me ndihmu, sepse kam pasë e vërtet ka vullnet për me bodi shka mirë për fëmijët e vetë, edhe vërtet na kemi një obligim me madhë për me ndihmu. E para e din me hek prej shpis, pak me qetsu, sepse ata janë me stres shumë, edhe masë një ata vetë do të kujdesin për veti, në më thonë është në gjendje me punu, edhe djalin ka 16 vjeqar, do të dihmoj, edhe unë mendoj se na në fakt kemi obligim njerëzor për me ndihmu. Edhe ndoshtë është mesajji përse cili gruja cili është me dhuna në familje, mos me duru shumë, sepse gjendje nuk do të buhet ma mirë, duhet me reagu edhe me marrë, do me thonë, situata në ndorë dhe vetë edhe me gjithë gjendje. Ndërko, si e përjetuat ju si grua vetë të rëfimin e saj, ndërsa statistikat thonë se në base vetëm 2% e dhunës në familje në Kosovë raportohet në polici. Po, sot unë kam pa edhe pse, do më thonë, gruja kur ka lajmëru rastin, është të ignoru edhe pre anën e familje burit edhe pre anën e familje dvetë, do më thonë, pre babin, pre vlaut edhe krejt, do më thonë, këto është një gjërë që ka na duhet me kalus, sepse nuk është fajtor pëse është viktima, nuk është fajtor pëse është buri me smundje keqe, nuk është fajtor pëse terapia nuk është mirë për burin, në fakt nuk është fajtor për asë një gjë, dhe unë mendoj se na duhet me punu shumë për merit vedisim të femrat, të grat, edhe me ndihmu ata me qenë ekonomisht pa barur. Këtë gruja ka një afsi për roba qeps, edhe unë do të provoja edhin me gjithë me njura për me marrë një pun, sepse di me bo këtë pun, edhe unë mendoj se është mirë na me drejtu gruja në këtë menjure, do më thonë, pak shteti me ndihmu, masën e ata do të boj, do më thonë, punën edhe me rogën, do të jetoj me fëmijët e vetë, por për fatë keqë vërtet nuk është rastin izoluar, nuk është veçantë, kemi shumë gratë, kemi shumë gruja jetë me jetima edhe krejtë edhe na në faktu në moment, unë mendoj se është moment i fundit se nasë shtetë duhet me bo dishka pak ma konkrete, jo e që me fjalë, sepse ata prej fjalit kur gjo nuk kanë, është të rëndësishëm për me folë për këto, por edhe me vepru konkrete është dishka ndoshta edhe ma e rëndësishëm.
Ja, Bale, faleminderit për kohën dhe komplimente për gatishmërinë që keni marrë më njëherë përsipër që të trajtoni këtë rast dhe të përmbushni kërkesat e saj sado që është e mundur. Faleminderit. Faleminderit edhe juve, natën e mirë. Ishte pra